Zoti Goro, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si paraqitet situata sa i përket turizmit? Gjatë fundjavës së shkuar keni pasur pushues? Gjithmonë duke ardhur dhe duke mërritur temperatura, Himara fundjavës ka lëvizje dhe fluks të madh njerëzish, sidomos nga kryeqyteti i Shqipërisë, duke filluar nga e premte Amazite dhe edhe sot që flasim akoma ka turistë cilët, siç duket, e kanë më të zgjatur fundjavën dhe vazhdojnë të kemi dhe prononcime të vazhdueshme për gjatë ditëve të javës, sidomos duke filluar nga data 1 korrik e në vazhdim. Mësojmë që qytetarët do t'i drejtohen bregdetit të Jonit, sidomos territorit të bashkisë së Himar, si një nga destinacionet më të rëndësishme turistike, me një det fantastik dhe me plazhe shumë të mira. Ka patur interes apo rezervime nga turistë të huaj të cilët vinë përmes charterave apo vetëm turistë vendas? Janë gjithmonë në interesim për të parë do të hapet apo nuk do të hapet kufiri, sidomos nga Italia, nga Gjermania, nga Anglia. Ka vazhdimisht interes, por me charterat që vinë është pak e kufizuar ardhja në Himar, sepse janë të destinuara për në zonat dhe me kontaktet që kanë bërë zyrat e tyre turistike. Kështu që ne jemi në pritje edhe të hapjes më të gjerë të Evropës, në mënyrë që edhe ne të përfitojmë dhe turistët mezi presin të vinë në territorin e bashkisë Himarës. Si është situata me çmimet në Himar? Çmimet janë si të vjetshme, biles ka dhe oferta gjatë javës, në të cilat çmimi përgjysmohet. Ka dhe aktivitetet të tjera të cilat mundohen që t'i organizojmë jashtë këtyre organizimeve dhe të vazhdueshme që kanë qenë vitin e kaluar, duke u përpjekur për të mbajtur një distancim më të madh fizik, në mënyrë që të ruajmë edhe ato masat kundër virusit. Dhe besoj që nuk do të kemi raste dhe bizneset të vazhdojnë të mbajnë atë të pastër zonën e tyre, duke shërbyer në mënyrë komplet ndryshe qytetarëve për të krijuar dhe një eksperiencë të re, në mënyrë që ne të jemi të përgatitur që vitin tjetër të jemi shumë ndryshe në kohë dhe të përgjigjemi situatës. Dhe një pyetje të fundit, zoti Goro, në Europë fakt po shihet gjithnjë pamundësia për të ruajtur distancën sociale të qytetarëve nëpër plazhe. Nuk e di si është paraqitur situata gjatë kësaj fundjave, mëse ka pasur edhe fluks. Plazhet e Himarës janë plazhet të mëdha të gjera dhe akoma nuk është tendencia e madhe për të krijuar flukse. Ajo që është shumë e rëndësishme është që ne kemi këshilluar bizneset, sidomos bizneset që merren edhe me plazhet, të kufizojnë hapjen e beach bareve, të cilat bëjnë grumullime masive të njerëzve dhe të mos bëjnë shkuma parti ose parte të ndryshme, të cilat rrisin edhe densin e njerëzve. Deri tani është ruajtur. Besoj që të ecim në këtë ritëm, duke u krijuar mundësi dhe siguri qytetarëve për të ardhur në Himar. Faleminderit shumë, zoti Goro, i uroj ditë dhe javë të mbarë. Kënaqësi.